fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on. Mirëmëngjes. Është pra Stig Larsson, romani i ti i parë pra i trilogjisë. Trilogjisë është, qysh e përmend edhe ti, është fjala për trilogjinë, i pari është ky të cilin e kemi këtu burra që urrejnë, gratë, pas ta i kemi vajza që luën të me zjarën dhe vajza që të razoj fëlene e grejrëzave, kjo pjesë trilogjisë e këti autori, i cili me të vërtet është befasuse edhe po të ishte gjallë dhe për të do të ishte diçka shumë interesante për faktin se në vitin 2004 kur ka vdek ky, asnjëherë nuk e ka besu, noshta edhe nuk do ta besonte ende që 40 milion kopje të këtij të kësaj trilogjie të shitën në mbar botën. Do thotë suksesi i tij vetë ka ardhur në momentin kur edhe ka vdek. E ky qenë ka romani, dhe më thonë që në gjuhën angleze o përkthy The Girl with the Dragon Tattoo, që ka qenë edhe një film edhe një film, i njohur, përshojmë edhe pamjen për filmit këto, kjo është faqe e parë. Brenda libre, dhe të shojmë edhe disa sekuenca, po është mirë që mja ullon edhe shikuzve rëfimin, edhe me tregu paka shumë se që ka ndodhë brenda këti libre, po pa e zbulu edhe fundin e ti. Ha, dhe të shojmë bashkë. Jemi në librarin duke e gjeni. Për shikuesit e Klan Kosovës, këtë javë kemi përzgjedhur një libër të zhanrit mister apo thriller nga autori suedez Stig Larsson. Titulli i librit është Burra që urrejnë gratë. Është pjesa e parë e trilogjisë të quajtur Millennium. Ngjarja e këtij libri është aq e rëndësishme që na ringjall të gjitha historitë, dramat, tragjeditë e Shakespeare-it. Historia e këtij libri është pikërisht për një familje suedeze të quajtur Wanger, kur mbesa një industrialisti zhduket pa gjurmë. Atëherë, pas disa vjetësh, vjen një dhuratë kur edhe industrialisti plaket, vjen në një dhurat e cila i rinjall të gjitha kujtimet e vjetra. Pastaj, a i përmes një gazetari hulumtues vendos që ta hulumtoj gjithë ngjarjen dhe t'i bjerë pas humbjes mbesës së ti. Autori, pasi që dorëzoj tri pjesë e librit, fatkeqësisht, në vitin 2004, a i pa e shijuar suksesin e botimeve, vdeq në mënyrë tragjike. Kjo trilogji, dhe më thonë, ka tri pjesë. Pas vdekjes së ti, një autor tjetër, i quajtur David Legritz, vazhdoj pjesën e 4 të trilogjisë, të zhanrit mister apo thriller. Edhe pse është botim më i hershëm, ky libër gjithnjë ka interesim shumë të madh për shkak të ngjarjes së mistershme e cila i ndodh mbesës së një industrialisti suedez. Këtë libër mund ta gjeni në librarinë duke gjeni, edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën angleze. Pjesa e parë që kam në dorë është në gjuhën shqipe dhe kushton 11 euro.
Ky është pra romani i parë i trilogjisë Girl with a Dragon Tattoo, e njohim na filmin me atë emër, po kështu quhet burra që urrej ngrohtë, është e përkthyer në njëjtën mënyrë çu ka qenë edhe në finlandisht. Po finlandisht, kështu që propozoj që gjatë këtyre ditëve të pushimit ta lexoni këtë libër, pse jo edhe filmin ta shikoni. Edhe falenderoj Gunjën që ka realizuar këtë. Po nisën gjithmonë kem që diskutojmë me djalin, a është më mirë a me lexu librin më përpara a me pa filmin, se me Harry Potter e kemi pas një lloj mënyre që e lexoj ke librin një herë, se kry kënjonin e shikoj ke filmin, e lexoj ke librin dytin e shikoj ke filmin. Më ta shash një me këshyrë të kundër të najerë. Shpesh jem, jem dëshpëru. Po, normalisht se filmi së mundë të mi përmbajt të rejtë. Po, më nana një ure gjysë, nuk më nëshmi fu gjitha detajit 300 faqe këtu që jenë, kështu që është desht me heke dhe regjisori disa prej pjetë në është amat mira ose të bukra të libret, pëse jo vetëm këtë film ose këtë liber, mirë po edhe në tjera. Ato është zgjedhja e regjisori se të njaj është vepër e re artistike që varët e për regjisori që është vendos me bo. Mirë, këtë liber tash mund të bleni edhe në Kosovë, është në gjuhën Shqipe, pra nga stik. Ta përmendim që në librarin Duga Gjini, kjo është libri më i shqitër i gjitha kohërave. Po, shumë po më vjenë mirë, që po më dëvërtet që kjo libri ka i shqitën, po dhe më përgjithësi, po më duke që është rritë shqitja e librave. Po është rritë. Mirë, ta është ta pysim regjin, apo shkojmë me një pikë muzikore, masi me utën, së mëjtë më lidhë, se sigurisht ka probleme me lidhja atje në Himalaja, apo me mutin me njëherë. Fërmi metra lërëcim bidetare është shtirë pak më lidhë, dhe me pasë internet, edhe pse kemi fol gjatë ditës djeshme, edhe sëtë kemi lonë mëngjez, kemi fol pak, po që mirë shumë, i ka hub disa kilogram, nikur rrëth 3 kilogram i ka hub, për faktin që ushqimi kryesori saj është orizi, edhe jenë patatet. Dhe të tëtë mrena 2-3 jave sa është atje, vetëm patate edhe oriz. Sot dhe të mësojmë shkronjen U. Arizi. Shkojmë e pikë muzikore. Ma. U asmoni. Shkojmë.